Do ja dalësh ti. Po. Mirë. Shiva jo, shiva, o, shiva frikacakja. Po s'jam ti unë në zemër, s'jam ti unë mu marrë me Shëndritin. S'jam ti. Ti me mu s'mush me u mirë, ti do të mu mirë me Bolin që unë mu mirë me ty, a je tu kuptu? More ti me Se unë s'mirë me ty, mirësh me Bolin që unë me t'jep pak vëmendje, po nuk jam. Se s'ja dhe paketën tane, se s'ja dhe paketën tane, Dados Bolit, po erdhe tu vjedh paketat e mia. Se do Boli do me u rrezik çupa çupa. Po s'ja dhe ti paketën tane, Shëndriti, se nuk ja dhe që je kaq bujare. Po po dhe buxhetin tim personal. Boll vëmendje more nga Boli, po hec tash. Dhe mi maj duhanin ti për vete. Hec, boll vëmendje more nga Boli, hajde hap krah. E vetmja skenë që e Hajde hap krah tash. Tani jepi puthje Bolit se ati. Hajde hap krah. Ai s'ka për të marrë puthje këto. Nga ti. Ua, plasi xhelozia. Ja xhelozia. Shife Bolin e xhelozon ti, xhelozon ti, mos po don ti me qenë time. Ça xhelozie. Xhelozia jote është e frikshme. Mos më bëj flas. Xhelozia jote është e frikshme. Mos më bëj flas. Rri mirë. Xhelozia jote është e frikshme. Mos do Është e frikshme xhelozia jote. Është e frikshme xhelozia që ke ti për këtë femër është e frikshme. Ti je Është e frikshme, mos më shih mos u sa e neveritshme. Mos më bëj flas, o ju. Xhelozia që ke për atë femër është e frikshme xhelozia. Se nuk flet, se nuk flet, vajzë e dashur. Ty ndoshta ke shije tjera Afriken. Ndoshta ke shije tjera që ne nuk i kemi. Mirësh me Bolin që me u mirë me ty. Ata ku ke.